mbani mend, ofertat Dormeo me deri në 70% janë drejt mbarimit. Nxitoni të përfitoni nga ulje deri në 70% kursim, plus edhe 10% ulje mbi ulje, vetëm në Dormeo. Dhe mos harroni, duhet të nxitoni pasi këto janë ditët e fundit të ofertës. Dormeo ofron zgjidhje të përkryera për cilësinë e shplodhjes. Nëse do energji, bëje gjumin me rehati. Mos lini jashtë vëmendjes rehatinë e gjumit. Ejani në Dormeo dhe përmirësojeni atë me 20% kursim plus edhe 10% ulje mbi ulje, duke përfituar kështu çmimin më të mirë, duke nisur nga vetëm 23.750 lekë. Nxitoni, koha është e kufizuar. Zgjidhni dyshekun Fresh Prima, fituesi shumë vlerësimeve nga institucione prestigjioze në Evropë, të cilët trumpetojnë cilësitë e tij të mahnitshme. Ky dyshek është jetëgjatë, i reziston testit laboratorik të peshës prej 140 kg në 30.000 përsëritje. Është ergonomik, çka do të thotë se i përshtatet më së miri formës trupore, duke i dhënë mbështetje të përkryer për rehati të padiskutueshme. Fresh Prima ka veti vetajrosëse, ajri qarkullon lirshëm në brendësi të dyshekut dhe kështu higjiena dhe thatësia e tij do të jenë të pakompromentueshme. Po ashtu, ky dyshek është edhe hipoalergjik, që do të thotë se mbron hapësirën ku flini nga bakteret, mikroorganizmat dhe aromat e pakëndshme. Këto janë ndër veçoritë kryesore që e bëjnë këtë dyshek nga më të kërkuarit dhe që gjithsecili të bëjë gjumë të rehatshëm në një dyshek luksoz i cili vjen edhe me çmimin e përballueshëm për këdo. Ne e risjellim përsëri, duke shoqëruar edhe me një ofertë të mahnitshme. Ndaj mos e humbisni, ejani në Dormeo dhe përjetoni nga afër cilësinë e dyshekut Dormeo Fresh Prima. Në bërthamën e këtij dysheku ndodhen sustat prej sfungjeri Octa Spring, fitues i shumë çmimeve prestigjioze, i cili dikur gjendej vetëm në dyshekët e shtrenjtë, ndërsa tani e gjeni edhe në dyshekun Fresh Prima. Dizenjimi në formën e hojeve të bletëve lejon qarkullimin e lirshëm të ajrit, ndërsa elasticiteti siguron vetinë e përshtatjes individualisht të secilës sustë me formën trupore. Kjo do të thotë higjienë dhe rehati për këdo. Dormeo Fresh Prima vjen me një mbulesë me zinxhir, e cila hiqet dhe mund të lahet në makinën larëse pa i humbur vetitë e saj. Kështu, edhe pastërtia në sipërfaqe është e garantuar. Mos lini jashtë vëmendjes rehatinë e gjumit. Ejani në Dormeo dhe përmirësojeni atë me 20% kursim plus edhe 10% ulje mbi ulje. Tek ne do të gjeni dyshek të mahnitshëm me 15 vite garanci, cilësi konkurruese dhe çmime të papërsëritshme. Përfitoni 20% kursim plus edhe 10% ulje mbi ulje, duke përfituar kështu çmimin më të mirë, duke nisur nga vetëm 23.750 lekë. Nxitoni, koha është e kufizuar.